Profesore në verë në një shkrim të ti në rjetin social Facebook, ka bërë analizën e disa njarja e ndërvite, të cilat si pas ti kanë patur për qëllim të shkaktonin dëm e Kosovës. Se parja i përmendit tentativat e shtetit serb për të destabilizuar situatën në Kosovë, tek sa tha se atë e ka pushtuar prej shekuish u rejtja kundër shqiptarve. Gjithashtu profesori nuk ka aruar të cek edhe planin për ndarjen dhe shkëmbimin e teritoreve, të cilën e mbështeti ish presidenti e shimthacin në të kaluarën. Si pas bytyqit, ky plan kishte për qëllim kërimin e sërbi së madhe, por që fatmirësisht dështoj dhe nuk u realizua. Ndër të tjera, profesori ka shkruar dhe për Balkanin e Apur, njejt i dështuar si projekte të tjera. Kemi thëmë prej vitesh se është gabim që Shqipëria dhe liderët e saj politik të bëhen bashk me Sërbin kunder Kosovës. Kanë kaluar dhe vite që e përsërisim vazhdimisht këtë sentencë dhe koa provoj se kishim të drejtë. Ajo po në dëshmon shdo ditë dhe më shumë se me Sërbin nuk ka pache sepse atë e ka pushtuar prej shekuish Urejtja kundër shqiptarëve ka shkruar byty që duke shtuar se pavarësisht këtyre kauzave tashmë të fituara, më vjen keq që inisiativat e lartë përmendura e dëmtua në rëndë pozitën e shqiptarëve dhe sidomos të Kosovës në raport me Serbinë. Energjia e argjuar edhe nga lider tam politik në këto drejtime dhe rezultate negative për ne. Kjo është një histori tragjike, e cila do të shënohet si njëll turpi në politikën më shumë se një shekulore të shqiptarve, ka shkruar në të të tjera profesore në verë